historia jonë është mjaft e pasur. Të paktën kështu pretendojmë ne, por periudhat të saj ende mbeten të mjegullta. Dilemat nëse historiografia jonë po vjen të gëlloj nga mitet e legjendat dhe nëse plot kapitujt të saj mbeten në errësirë, pothuajse të plot, zgjojnë për herë debat në opinionin publik. Për të diskutuar sot rreth këtyre temave, kemi të ftuar historianin Durim Abdullahu, profesor në Universitetin Hasan Prishtina. Durim, mirëserdhe në emisionin Kuadër. Mirësuqej, faleminderit për ftesë. Çfarë raporti kemi ndërtuar me historinë? Çka përcakton fundi-fundit raportin tonë me këtë domen, si me thonë? Besoj që janë kompleks faktorësh prej edhe aty në krejt natyror gjeografik të reliefit të zonave gjeografike ku formohen e jetojnë komunitetet etnike, sigurisht të ato kulturore, politike, historike, vetë historia se dush përcakton raportin e popujve me historinë. Ju thatë në hyrjet e misionit, na kemi një histori të pasur. Të gjithë popujt e besojnë të njëjtën gjë, si më thonë, për veten e tyre. Njësej siç në periudha më të vona, veçanërisht në këtë zonën e Europës jugulindore ku jemi na, ekziston një përshtypje, një lloj bindje që nëse i dëgjon të gjithë popujt e Ballkanit, përgjithsisht kanë një prirje për shembull ta tregojnë veten shpeshherë si një viktimë e historisë. Që është një pikë karakteristikave se mund të raportit me historinë e popujve ndoshta të Europës jugulindore. Cili është raporti ju? Në është raporti i një populli i cili ka disa gjona që bojnë unik në hapsiren ku është në gjize, ku ka jetu e se mon ku jetën edhe sët. Ka përcaktu besoj në në por geografia, sigurisht faktit të qenit disi jetim në kuptimin që në shqiptarët nuk është se grupohemi në një grup popujsh, si që ndodhë me popujt Gjermanik, apo popujt Slave të tjerë. Dhe duke mos qenë ndoshta me ndonjë si vëlla popull kushërin për rreth, kjo duhet të qenë sigurisht ndikuese. Në anën tjetër, ajo që përcakton gjithmonë tek gjithë popujt raportin me historinë është mënyra ose tipet, tradita të ndryshme kulturore që shpikun popujt sa i takon mënyrës se si e kujtojnë të kaluamën. Në këtë pikë sigurisht religionet popullore ose besimet popullore, mitologjit, por mbi gjitha folklori, janë ato cilat janë bordësit, kapilarët, si me thonë, ma aktiv, gjithmonë të mënyrës e si njerëzit kujtojnë të kalumen. Më za duket ka dy nivele të vedijes kolektive se si popujt kujtojnë të kalumen. Një që është shumë ma i gjerë, ma i përgjithshëm, që ka të bëjë thjesht me mënyrën se si transmetohet edhe si bëhet lidhjet në kujtesë prej një brezi në brezin tjetër. Dhe tjetra, ajo për cilë na po flasëm tash, që është historia si shkencë, por kjo është krejtësisht e vonë, se të ushë është vetëm e dy shekujve të fundit. Ka një rivalitet të vazhdushëm edhe një shpërputhje të vazhdushme, e cila është edhe pasanushme si të ushme së tynë të dyave. Mes asoj që është historia të atil qëfare shpegën si mon shkenca historis, dhe mënyrës e si historia kujtohet prej brezave. Kjo dyta, që ko të bëjt jeshtë me kujtesen e komunitetit, sigurisht është shumë a fatë shkurtër. Përgjithsisht, kujtesat e komuniteteve nuk shkojnë ma larkë se dy shekuj në shumicën e rasteve, nërko që historia, së tush, me studimet e veta shkën mbrava deri në periudat e lashtësisë. Dhe madje në periudha moderne ka nisë të diskutohet për mënyra se si mund të teorizohen këto të dyja, a mund të lidhen me njëna tjetrën, a janë të rëndësishme vetëm ato që farë ka ndodhur, apo janë të rëndësishme edhe mënyra se si njerëzit prodhojnë ndjesi, kujtimesh për karshi të kalumëve të tyre. Pa dëshim këto lloj relacionesh e përcaktojnë edhe natyrën e identitetit të shoqërive përkatëse. Po sigurisht, Simon, historia është kështu një varë bazamenti kulturor që përcakton identitetet e popujve. Po më kujton një shprehje të famshme të George Orwellit që thotë që nëse arrini me ja
kontrolu të kaluarën i populli mund t'ja kontrolloni në të ardhmen, pro mënyra se si e koncepton të kaluarën, respektivisht historinë e vetë një popull, është shumë përcaktuese për identitetin e tij, rrjedhimisht edhe për kohën që merr për ka ardhmë. Edhe në biseda kështu të përditshme, shpeshherë njerëzit e zakonshëm, njerëzit në përgjithësi, njeriu ynë, ndoshta më mirë më ju referu kësisoj, kur donë me folë diçka për të kaluarën, ose me ilustru diçka për të kaluarën, shpesh i referuhet ndo një kongë, ose ndo një miti, ose ndo një legjende. Du të thamë, a jemi ndoshta kësisoj si jemi, si popull bukur folklorik, për shkak të këtyre relacioneve? Parimisht të nuk ka kurgjë se të ushtë të keqe. Fenomeni është shumë i vjetër, që është tek në antik, grek të vjetër, kam pas një, kur ata për shambull përdorin termin histori, ta zonë kur Herodoti shkruan për historin, në kuptojnë diçka krejt tjetër për asoj që ka na kemi në mendje kur flasim për historin, historia për shambull për njerëzit në antik, konkretisht për grek, ka qenë rrëfenjat e të kaluarës në përmjet cilave nëzirën mësime dhe shembuj për jetën dhe cilë të frumëzojnë për të armën. Rrëdhëmisht vetëm një pjesë të kaluarës mund tjetë frumëzuse se të ushë për të armën, pro rujtja e kujtesës për të kaluarën ka qenë krecisht selektive. Mitët, folklori, thash janë format kështu ma të përgjithshme të përcjeljes së historive dhe të përvojave të kaluarës. Por, prapë, qysh në kohën e grekve kloshtë, ka pos një farë lufte mes atyne të cilë u ka interesu le temi e vërteta e plot, shqeto, e rjedhave kronologjike të ngjarjeve, edhe atyne të cilët ka ndoshur që të kaluarën me njoft për X arsye me një gjuhë moderne dhe të taqunë ndoshtë edhe për një arsye si të ushte instrumentalizuar. Grek të vjetër, për shumë, kam folu për logograft, le temi disa protohistoriante, cilët kishin madje për detyrë me shqu ato që ka është, le temi, e kaluar ku ngjarjet mes njerëzve, mes perëndive, mes figurave ndryshme mitologjike përzihen e ndërlidhen me njëra tjetrën dhe asoj që është histori, le temi, puro e vërtetë dhe e gjashme në jetrat e njerëzve. Këta duket kanë qenë historian të parë, ndoshta, ose prafërsisht prototipat? Prototipat, protohistorian, se me dhonë të kohë, sepse... Gjithmonë ka marë kronikant. Në gjitha kulturat ka traditat të ndryshme të mënyrës se si pupojt e ruin kujtesën e vedijen, se me dhonë për të kaluarën. Ndo njerë ndoshta dhe termi në mashtron duke zi kur historia ka egzistu gjithmonë. Historia nuk bën përjashtim për shkencave tjera dhe është artikulu si shkencë moderne, paka shumë një këshëm, bile pak sa ma me vënesë, ndërsa se disa për shkencave të tjera, në gjysme në portë shekullit të 19. Nisë diku në fund të 1700-ave, atër kur një grupi profesorve të Universitetit të Göttingenit nisën dhe flasin për ato që cila është njëra më e mirë, metoda më e mirë për të njoftë kaluarën dhe ata mbrinë një farë përfundime që vazhdojnë me qenë Simon postulat prej atërë që ideja që historian para gjithasht duhet të qosë në burimeve bashkohore pra të kohës të periudave me cilat ata pomerën. Kanë qenë shkolarët Gjerman, Burkhardi, von Ranke dhe të tjerë, ata të cilët kanë arritë që brenda gjysmës së parë dhe mesit shekullit 19 të bëjnë këtë shkputje mes historisë që derin këtë kohë në Europë shkruhej e përflitej, shpeshherë si një përsëritje, si një tekst repetitiv i teksteve të mëhershme, dhe ku kompilohëshin tekste e burime shpesherë pa shumë kriterë, me ato që është historia si shkencë mirëfili moderne, që qoset me një metodologi shumë të rept shpesher shkencore, burimeve të gjitha llojeve, para gjithash aty në të shkrume, po edhe materiale, në periudha më të vona dhe burimeve gojore, që ka një qasje të kriticizmit të tekstit në interpretimin e ti, pra në interpretim të burimeve, që teorizon, që konceptualizon, për me prodhu që ato që është një farë materiale final për historiant, le temi, tekstualizimet historiografike. Në qartë. Në mënyrën se si e njohim sot
historiografia jonë, fjala vjen. A i ka mbuluar, a i ka shteruar të gjitha, si thush, argumentet për të kaluarën? A ka kapituj endet paqartë të mjegullt në historiografinë tonë? Sigurisht e po, ka në historinë e gjithë botës e gjitha, si thush, gjitha vendeve. Në raport me shumicën ndoshta të vendeve të Europës, i areoli kulturor me cilin ne motemi e ku për shkak që përkosim historikisht edhe kulturalisht, historia ose historiografia në formë të institucionalizuar është më e vonë tek shqiptarët. Megjithëse fillesat i ka në periudhën mes dy luftrave botërore, megjithatë më shumë në atë kohë kemi një lloj historiografie që shpeshherë është quajtur edhe si parashkencore ose protoshkencore, domthonë ende ka përgjithsisht individ të cilët merren me histori dhe jo institucione. Institucionet që prodhojnë historiografinë hapësirën shqiptare përgjithsisht janë formuar pas luftës së dytë botërore. Janë institutet e historisë, institutet, qendrat për studime albanologjike, katedrat, departamentet e universitare të historisë. Dhe sigurisht që ka periudha, ka epizode, ka figura të caktuara në historinë e shqiptarëve, të cilat nuk kanë marrë qoftë vëmendje të duhur, të cilat u mungon ndoshta larushia në çësje etj. Sepse edhe tek historia, sigurisht edhe tek shkencat e tjera, veçanërisht shoqërore dhe dijet humane, në përgjithësi është e rëndësishme edhe shija e autorëve për kaq shije historisë. Lejohet një farë lloj subjektivizmi? Kjo është një temë simon shumë nxehtë tek historiant. Historiantë shpeshherë flasin për objektivitetin e histori, po në fakt, fakti që historia klasifikohet më shumë tek dijet humane sesa tek shkencat, tregon që kemi të bëjmë me diçka që te kalon, si më thonë, do të ishte paplot nëse pretendojmë që janë thjesht objektive. Njeri nuk është simon një qenje maçineri, që mund të objektivizohet, objektifikohet, që mund të reduktohet si thush në një qenje disi objektive, dhe rrëdhëmisht totaliteti si thush i ti është shumë subjektiv. Unë besoj që në fakt kryevepra të historiografisë lindin pikërisht atëherë kur në mënyrë subjektive shihet e historianëve përkarshi historisë dolën në forma kështu mirëfilli shkencore në pa. A qëndron pra kë silogizmi histori në shkruajn të fortët? Apo? Ndoshta kjo ka pas ma shumë ka mujtë më thonë ma shumë deri në diku në mes ndoshta të shekullit të 20. Kur sistemi kanë... Sa ku që po. Sët, për shkakun në kumbun jetojmë, ne flitet edhe për një tip të veçantë të historisë, historiografisë, që quhet edhe histori alternative, ku historianë të cilët përgjithsisht të tillë zakonisht jo gjithmonë janë studius, punonjës, si thush institucionesh, shkruajnë, si thush historinë, duke u nisur nga pikpamje shpeshherë edhe në dukje periferike, apo duke sjell pikpamje të cilat janë krejtësisht jo konvencionale për historinë. Shpesher e vërteta e realiteteve historike është aq komplekse dhe ndonjëherë e pabesueshme, sa që njerëzit, përfshi edhe vetë historianë ndonjëherë, e kanë më të lehtë, më të pranueshme të marrin, të bëjnë të pranueshme si thush një variant që mund të mos jetë fort ose plotësisht i vërtetë, po që është më shumë i besueshëm. Rostet mund të marrim pa fund, ndoshta shembullin ma të përshtatshëm e kemi të disa historianëve britanik, të cilët patën hulumtu shumë një farë teze që përgjithsisht ka qarkullu ma shumë në atë dominin e teorive të konspiracionit, që është si më thonë një farë fushë që i bën karshëllëk historisë vazhdimisht, por që një veçanti e studimeve të ndoshta 4 dekadave të fundit historike është që me histori nuk merren vetëm historianët. Shpeshherë disa prej teksteve më të mira historike janë shkruar prej njerëzve që ju detyrimisht kanë qenë në formimin e tyre akademik historian.
Për shembull, veçanërisht nëse flitet për zhanrin historiografik të biografive, shpeshherë biografitë më të mira të liderëve politikë ose të figurave të ndryshme historike janë shkruar prej gazetarëve. Veçanërisht autor britanik dhe amerikan shkëlqejnë si më thonë në këtë zhanër. Dhe dikur mund të ketë pas më vonë relevancë kjo shprehje që aty që historinë shruajnë të fortët, por ajo është shumë si më thonë nuk ka një autoritet për shkrimin e historisë, shumë e diçka decentralizuar mund ta bëj në një farë forme se cili prej nesh, disa prej historianëve më të mirë, madje në vetë historinë e historisë, që është histori po ashtu, ka qëlluar të jenë politikan ose filozof, antropolog, psikolog, të jurist. Në historiografi në shqiptari kemi 2-3 raste kur jurist kanë prodhuar tekste shumë mira, sidomos për ato që njëhet si historia e shtetit ose historia publike. Ju kthehemi studimeve tona këtu. Çfarë tradite, si më thon, historinë studimet albanologjike, domthonë çfarë traditash janë të kultivuara, janë të ngulitura, asi më thonë, sot në çfarë tipesh? Po, studimet albanologjike originojnë në shekullin 19 dhe janë rezultati një pleiade të tonë të përgjithsisht të misionarve, të shkollarve, të periftrinjve, arkeologëve, të diplomatëve, të huj dhe të udhëtarëve, të cilët gjatë shekullit të 19 kanë shërbyer ose kanë kryer misione të ndryshme diplomatike, politike, shkencore, hulumtuese në për Ballkan përgjithësi dhe veçanërisht në botën shqiptare. Pra, si rezultati krijimit të një farë korpusi letrar të teksteve të këtyre autorëve që përgjithsisht janë të dominuar prej emrash gjerman, anglez dhe francez gjatë shekullit të 19, themelohet që ajo që quhen studimet shqiptare ose studimet albanologjike. Vetëm nga lufta e parë botërore tutje, për shembull me komisinë letrare në luftën e parë botërore, nisin edhe institucionalizohen dhe na shfaqen edhe emrat e parë të njerëzve, le të themi, shqiptar, do të thonë vendor më kompetent sa i takon studimeve shqiptare. Kam fjallën për shembull për Fajkonicën, Dremjedën, Mithat Froshën, është si një treshe e madhe prej tyne. Si që thashtë edhe maherët, studimet historike të institucionalizume në botën shqiptare kërësisht të takojnë periudës e mas luftës dytë botërore. Institutet e historisë, institutet, qendrat albanologjike dhe katedrat, ose departamentet universitare të historisë në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, Shkupet e Tov janë qendrat që prodhojnë zidush mas shumë të tekste historiografike. Ndoshta një për problemeve më të mëdha është fakti që në një pjesë shumë të madhe studimet, nuk kam togrën të flasë për studimet albanologjike në përgjithësi, po të paktën për fushën e historisë, shpesher ka ngellur në një nivel deskriptiv të radhitjes kronologjike të dhonave faktografike dhe informacioneve të vjedhura prej burimeve, dhe ku kushtohet më pak rëndësi ndërtimit të çatyne konstrukteve që janë të nevojshme për një tekst historiografik, që ka të bëjë me kontekstet historike edhe me mikrokontekstet. Edhe të interpretohen këto? Pa tjetër, dhe të të roli historion nuk është vetëm mbledhja e informacionit, përkatësisht qasja në burime edhe si tush nxjerrja të dhënave faktografike është puna aq bazike për historianë sa që përgjithsisht asgjë është diçka e padiskutueshme. Do thotë, ajo që është diçka që presupozohet mundet më bëj pothuajse kushdo. Ajo që e shqyon një historian prej të tjerëve është pikërisht njërëndon aftësia ti për të interpretu, aftësia dhe kreativiteti ti për të ndërtu një skelet në cilin vendosen këto dhona faktografike, që është ndërtimi i kontekstit të gjerë, ose konteksteve historike,
dhe ndërtimi i mikrokonteksteve historike, sociale, etj. Etj. Varësisht prej politike, varësisht prej temave të cilat trajtojmë. Tutje, diçka që besoj unë i mungon shumë ndoshta historiografisë shqiptare, është tradita e konceptualizimeve si më thonë të historisë. E thënë në një mënyrë më të përgjithshme, pa ndoshur ta banalizoj, një qasje që është ma mirë fili filozofike për kash i historisë. Për fatë kesh duke që në mos të modhe, sigurisht me ju pak për jashtime, studimet historiografike shqiptore shpesher janë në një ngellin disi të papërfunduara, duke u reduktuar vetëm tek niveli deskriptiv, këto e vrejnë, sidomos duke një qysh prej titujve, që titujt e librave të punimeve shpesher janë thjesht deskriptiv, dhe që sa po radhitet si tush lënda me informacion dhe me dhona faktografike, shpesher shihet si punë e kryer. Pa shumë qosje teorike, pa shpesher pa një metodologi të precizume, ose pa ndërtu ato që thash më herët, pa prodhu koncepte për kashi kësoj historie, dhe pa ndërtu një tekst mirëfilli modern së tush historiografik që ka kontekst për branda, ka në tekst për branda, që ka interpretim, që ka një qosje metodologjike të caktume, që ka një pozicionim edhe interpretim teorik të caktume, e tjerë. Pse kam përshtypjen që një akuzë, ndoshta, ju tamam e artikulume si që duhet, po viteve të fundit, si në Kosovë, si në Shqipëri, invishet kësaj lloj historiografie, së dëmës e të prodhuar gjatë kohës e komunizmit, se kam betur në një farë niveli ideologjik të shpjegimit të ngjarjeve, a vuanët vërtet historiografia jonë prej këti elementi, si me thonë? E thashtë që kjo është normali, përshkak se institucionet cilat e kanë përshkrim si të ushtë misionit të tyne të përdoj një historiografi, si në Kosovë, si në Shqipëri, jam kriju në kone komunizmet. Dhe sigur që s'ka mund t'jenë ndryshe, vetëm ashtu si që kanë qenë në atë ku. Disa për i kërëvi, pra në faktë historiografisë shqiptare, kemi të shruar pikrish në atë ku. Veçanërisht atër kur temat kanë qenë të atila që periudat ose temat kanë qenë të atila që nuk kanë qenë shumë të përshtatshme letemi të ideologizohen brenda matricave të kërkuara të kohës. Autorët kanë pasur si më thonë gjithë lirinë e tyre akademike për të shkruar. Shpeshherë një pjesë e mirë edhe këtyre veprave po të lexohen të letemi të shkputura nga tise ideologjike që mund të jenë vënë përmbi ose përreth, në mos të madhe ato në fakt qëndrojnë, është pastaj krejt tjetër që të njëjtat histori, si të ushtë të njëjtat burime, mund të rinterpretohen, mund të rrëfen në njërë tjetër, mund të rrëfen me një qasje tjetër, mund të rrëfen me një kriter selektiv, si të ushtë tjetër, mund të rrëfen në kontekste ma të gjera ose ma të ngushta. Historiografia është simonin një oqani i hopën, nuk ka një mënyrë ideale për të shkruar, ka pa fund mënyra, edhe këto si dhe mësë e kuptojnë veçanërish në 4 dekodat e fundet, si mënë, kur është shpërhop atë shumë pikvështrimet e historianve për kashi historisë, kur ato na flitet për histori të kolonializmit, histori të janë, në fakt, ndoshtë ajo që do t'i bënd të mirë historiografi shqiptore, se është nëse do t'i kishtë ma shumë një hopi ma gjirë ndaj zhonrëve të ndryshme historiografike, po edhe ndaj fushave të ndryshme të studimeve historike, për shembull ndaj mikrohistorisë, historisë sociale, historisë gjinore, historisë përditshmërisë, historisë religioneve, historisë artit, që të gjitha këto në nivellet të ndryshme janë të prekura ose të trajtuara prej historianëve, por me gjitha të teknikë ka dominuar natyrshëm e pashmangshëm historia politike. Me gjithë se edhe ajo nuk është mirë fillë dhe si më në historike, po një histori politike rëfime e rëfyrë në mos më dhe prej prizmash, varsish për rostit,
ju përmendet të regjin e kohës komunizmit, pe i prizma është do njerë nacionalist, do njerë janë qytë komunist pas as komunist nuk kanë qenë, sepse më shumë të litë në fakt për një ideologi ose qosi marxiste për ka shi historisë që po ashtu shpesh herë dhe ata historian të kohës komunizmit, ju gjithmonë kanë zotru, le temi, aparaturën për të interpretu, ashtu si që ka propozu, le temi, Marxi, për shembull me teorinë e tij të dialektikës, materializmi dialektik. Po mirë, sot a kanë ndryshuar këto metoda, është përditësuar, si thosh, fundi i metodologjive, a mund të flitet për një histori moderne, një farë mënyre, një qasje moderne ndaj historisë, në fakt? Po, është qëlla për studimet albanologjike, dhe më hanë? Po, absolutisht po, në Prishtinë, në Tiranë, në Shkupë, po edhe në vendet në përpër qendrë universitete, në vendet të ndryshme të botës, gjeni historian shqiptar, po edhe të huaj, të cilët duke ndjekur, si me thonë, edhe trendet bashkohore të të bërit histori, prodhojnë tekste historiografike të cilat janë absolutisht shumë me vlerë, edhe të cilat nuk ka asgjë mangut, si me thonë, prej kolegëve tyre kudo në për Europë, Amerikë, ose kudo që mendojmë se mund të marrë model për shkru historinë. Se duket sikur përshkrimi ose qasja ndaj një figure caktuar, në një kohë të caktuar, zbulon krejt epokën. Fjala vjen këtu, kemi prej historianëve tuaj që ju janë referuar figurave caktuara, mirë po nuk di që ka historian të shqiptar që e kanë përdorë një lloj metode të tillë, ndoshta nëse mund ta quaj metodë, duke i u qasur një figure të caktuar, ta shpalos krejt epokën ose periudën e caktuar historike. Po, ka në studimet veçanërisht bashkëkohore të historisë, ose ka periudat caktuar historike, kur një epokë e tërë, dhe me një epokë nuk kuptojmë detyrimisht si me anë shumë të shtrirë në vite. Po. Një epokë e tërë mund të, ndoshta jo të rrëfehet, po të kuptohet nëpërmjet një figure. Do të thotë kur një person, zakonisht kur kemi të bëjmë ose me ndonjë mbret ose me ndonjë diktatur, mund të jetë si thosh personi kyç për ta kuptuar frymën e një epoke. Një nga zhanrët ndoshta jo shumë të lëvruara, si më thonë, historiografinë shqiptare, veçanërisht në 20-30 vitet e fundit, kam përshtypjen që është zhanri biografisë. Në të kaluarën është shkru më shumë, ndoshta edhe pse është një zhanër jo i lehtë, në fakt, do të ndiqet, si thosh, të gjurmohet jeta e një individi, që jo detyrimisht mund të jetë dikush që mund të ketë pas një post publik, po që është një figurë, si më thonë, historike. Nuk është diçka e lehtë, shpeshherë mundet me qenë edhe problemi i burimeve, edhe rindërtimi, si thosh, i jetës e një individi. Zhanri historiografik i biografisë ka diçka për brenda, si thosh, policeske. Domethënë ju krijoni një dosje historike për një figurë që nuk është thjesht dosja me dhënat, le të themi, personale të jetës së tij. Intriguese kjo, ta ndiqesh një person që s'ekziston. Është gjithë konteksti i rrethonat dhe rrethanshmëria e jetës së tij individuale, edhe madhjerë se në konteksti fryma e zhvillimit të kohës kur ai ka jetuar. Tash më kujtohen disa prej librave, fjallam janë për Enver Hoxhën, libri Blendi Fevziut, ose për Adem Demashin, libri i Shkëllë Zëngashit, biografie pa autorizume, janë libra interesant. A mund të... Dhe të dy të shkruun për ju historianve. Po, a merën këta si të mirë qenë kuptimin e... Po. Janë historiografi, mund të klasifikuhen aty. Të zhanri biografisë. Po, të zhanri biografisë. Me sa di, në fakt, që të dy, së të paktën, Fevziu nuk pretendon, si tush, janë biografi, po nuk janë studime, si tush, historike, nuk, të dy nuk janë nisin, non, me një qëllim tjetër. Një biografi ju detyrimisht është, si me onë,
historike, në kuptimin historiografike, atë atër kur kemi të bëjmë me një personazh historik. Veçanërisht kur bëhet fjalë për figura si Simeon të Mëdha, le të themi për Stalinin ose për Hitlerin ose për kudi njerëz që kanë shënuar epokat të tona, është përshër shumë edhe biografi specifike që lidhen për shembull me një periudhë caktuar të jetës, me rinin ose që lidhet me një dimension të caktuar, me relacione po le të themi kudi me besimin ose me familjen ose me ose diçka që mund të jetë pasioni ose një far aktiviteti ti jashtë që me zhjithat të bëllon... Aisoj për që njihet, po. E tjere, e tjere. Gjonër i biografis shmonë shquhet dhe tjera për to. Që me zhjithat të bëllon diçka prej perspektives dëmën të figurës në këtë rast. Absolutisht, edhe re vis-a-vis, si me thonë, me studimet historike. Po, ju jeni marrë edhe me periudën e fundit, si me thonë, ka qenë në objektivin tuaj. Pa, përkundër asaj që një pjesë e ka ruajtur kujtesën kolektive, domthonë kujtesën kolektive, lufta si domosë e fundit është e freskët. A e kemi mbuluar sa duhet edhe prej perspektivës së historiografisë, edhe a ka paqartësi në këtë periudhë me gjithë ato ngjarje të ngjeshura e me perspektivat narrative të ndryshme, kështu që janë ende të freskëta të gjalla. Periudhat e vona gjithmonë kanë qenë problematike në histori, sidomos kur është fjala për ato që janë zhvillime si thosh gjenerale politike. As më tepër që shpeshherë burimet janë të paqartshme, ka disa norma kështu edhe ndërkombëtare. Po ju kërkoj ndjesë për këtë. Pikrisht për këtë, a duhet të kemi një farë distance kohore për t'ju qasur këtyre periudhave? Që t'jemi tamam ndoshta objektiv kuptimin e... Dikur, kjo ka është trajtu se tem vete, si tush prej të rëndësishme të historisë, prej filozofëve, veçanërisht gjatë shekullit 20, dhe dikush më dhe njerë ka propozuar si me onë një farë tolerancë, ose një farë distancë kohore. Distancë këtë cila gjithmonë është kritiku si me onë edhe është hedhë poshtë. Gjithçka që i ka ndodhë, i takon të kaluar, si takon të djeshme se tutje, le temi, është histori dhe mund studiot. Këtu tash dikush ka të rikë vërejtjen që kjo mund t'i në historiant në këtë pik mund bjerë në grotskën e të përfunduar duke bërë kronikë, jo histori, në mund diska që i takon të tashmes, për që gjithsesi veçanërisht mënyra se si bëhet historia ose historiografia bashkohore është atillë që ta zëmë, falem shumë sot për zhanrën e biografisë. Keni shumë historianë në përbotë të cilët shkruajnë biografi të presidentëve ose të kryeministrave të cilët ende janë në pushtet, të të ende janë në post. Po. Është ndoshta shembulli më ideal se se që këto tip kriteresh ose idesh që duhet të krijuar një distancë kohore për të pa një figurë në një variant. Nuk vlenë sepse ju detyrimisht një studim historiografik duhet të jetë patjetër gjithëpërfshirës. Dhëtë një person në një periud caktume mund shijet për një prizmi të caktum. Kjo e shumë ta mund të rrezikoj librin në fjallë që tjetë disi me kalimin e kohës i te kalushëm, por nuk do të që ko periudat cilat duke qenë të vona nuk mund të studionë. Se takon studime historike për luftën, kam shtypen që është janë mos të totalisht të munguara. Trashëgimia e historia dhe trashëgimia luftës së fundit në Kosovë në stush në shumicë dërmuese në 95% e soj ka ngel kërësisht në letërsin e kutimeve dhe mund të memoristikës ndo njëherë të ditarve të luftës e shumë tatë intervistave të transkriptuara të dëshmitarve të viktimave të mbjetuarve të ndryshëm. Por, ka fare edhe tek raportet ndërkombëtare të organizatave të ndryshme ndërkombëtare. Por, ka fare pak, për të më thënë fare, hulumtime edhe studime mirëfillë si të shkencore për arsye historisë dhe trashëgimisë së luftës që do të nënkuptonte një qasje ma multidimensionale ndaj burimeve parsore të kohës, ndaj
interpretimeve të ndryshme, qasive kudi, krahësuse me rajon, me situatat të ngjashme në vendet të ndryshme të botës, e tjere, e tjere. Ne jemi një shoqëri që flejmë, si thosh, mbi trashëgiminë e luftës, dhe sa kohë që kanë qenë vitet e para pas luftës, të gjithë kanë qenë një njërës në tjetër dëshmitar të drejt për drejt e luftës. Tani që po rritëm, po maturohen, si thosh, brezat e parë të lindur pas luftës, është bëhet se cilën herë më e vrejtshme nevoja që lufta jo vetëm të rrëfehet, po të njihet duke u studiuar. Një dit, këta brezat e lindur pas luftës do t'jenë si thosh shumicë, dhe ata që kanë lindur para luftës, do t'jenë pakicë. Dhe çdo vit që kalon, vrejmë se si për luftën, se cilën herë më pak flitet në terma aktual, dhe se cilën herë më shumë shkon e flitet në terma historik. Duket kemi qenë të rezervuar të gjithë pa përjashtim, edhe në letërsi temat e luftës kanë filluar të trajtohen tek vonë, sidomos temat e ndjeshme, jo të dhunimeve, vrasjeve, keq trajtimeve kështu me radhë. Do shta kjo janë edhe gjëra të kuptueshme sepse vujtjet e traumat të thosh janë kolektive, por sa i takon letërsisë, duket që nuk ka shumë një rregull si thosh të qartë. Kemi për shembull letërsinë gjermane të pas luftës së dytë botërore, sikur me Heinrich Böll ose Günter Grass, por letërsia i kodit trillet të saj, disa prej periudhave ose ngjarjeve më të mëdha në histori, nuk kam prodhu asnjë vepër të madhe letrore e shpeshherë as artistike, domethënë edhe të zhanrës ose mediumeve të tjera artistike. Ndërkohë që ngjarje krejtësisht të rëndëmta, deri në banalitet mund të kenë prodhu kryevepra në letërsi. Betejë e Waterloo-s që i jap fundin si Napoleon Bonapartit nuk ka prodhu ndonjë roman të madh. Po një jeta e një doktori luftën e parë botërore, po marr një shembull, Louis Ferdinand de Touche, prodhon një kryevepër për shembull si Udhëtim në fund të natës nga Louis Ferdinand Celine. Po, interesante. Besoj që kemi edhe për shumë çka tjetër çka të flasim, por sidomos më ka intriguar kjo çështja e pasqyrimit të rrymimeve politike, grupacioneve që kanë pasur pikpamje shumë të ndryshme njëra me tjetërën, për objektivin e kanë pasur të gjithë të njëjtë, ndoshta dhe në çlirimin e Kosovës, po sa janë pasqyruar të gjitha këto lëvizje? Është pyetja e fundit që po e bëj në kuadër të emisionit. Sa janë pasqyruar në histori? Po. Pak sepse vetë studimet historike për luftën janë krejtësisht si thua të pakta. Diçka që e dallon Kosovën ose përgjithsisht shqiptarët në Jugosllavi prej popujve ose vendeve tjera të Jugosllavisë ka qenë fakti që pavarësisht që tek ne lufta vjen në fund, do të pasi ka përfunduar lufta në Pellogaritme dhe Sloveni, po, Kroaci e Bosnje, tek ne ka pasur një farfurme, një far lufte të vazhdueshme të pashpallur, qysh për 25-ës kur shtypet lëvizja Shaban Bëllushës me atë shtetërëtimin në shtarak të 26-27 me krizat e bukës, me shpërngulljet, presionet për shpërngullje, me aksionet të dhënshme për mbledhjet të armëve, me diskriminimin në qasje ndaj burimeve ekonomike, me diskriminimin në shkollim, me dispërfaqësimin politik, me kufizimin në të drejta elementare kulturore, me burgosjet, përndjekjet, përdorim masiv si mund të aparaturës shtetërore të dhunës, shqiptohorët gjithë periudës të Jugoslavisë, një varfor, me ndryshë letemi për Bosnjakëve, Sokradva, po Slovenve dhe tjerve, janë një farë lufte të vazhdueshme që kalon për një etape në tjetër, ndoshta vetëm një periudhë shkurtër edhe 6-7 vjeqare, në të 70-at është disi, si me thonë me qitë. Ne kemi një pleot të tërë të njerëzve cilët kanë kalu mira vite burgje politike për me mri. Ajo që du të themë është që e gjithë kjo periudhë,
50, 60, 70, 80, deri në 90. Në Kosovë është e mbushur me pafund organizata, lëvizje të ndryshme, që zakonisht u referohemi me një term të përgjithshëm si lëvizjet ilegale, shpeshherë kemi edhe nga 2-3 madje edhe brenda një fshati. Jo të gjitha prej tyre kanë qenë të suksesshme, jo të gjitha prej tyre kanë qenë gjata, po të gjitha secila prej tyre është e rëndësishme për të njoftë historinë e Kosovës. Fundja, 2-3 prej tyre në fund e prodhojnë çat front të përbashkët të luftës që kryesisht e identifikojnë me emrin e ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Ndërim, faleminderit shumë që gjete kohë për këtë bisedë. Faleminderit juve shumë për bisedën. Me të nderuar, ishim me Durim Abdullahun, biseduam për historinë, për mënyrën se si e kemi kultivuar në kuptimin e historiografisë e kështu me radhë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit.